Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhe tani video në përgjemi. Mirë se erdhe shipe tani loqes. Besoj që ju nuk kini me pëlqyer dhe bile kini me më thonë luja me pjesë. Mirë po. Mirë se erdhe shipe te loja Car for Sale. Që i bjen kerat në shitje. Kerat për shitje, ose kerat në shitje, ose për shitje, thërë në qështë dënë e ju. Dhe me thonë buy, drive, sell. Bleje, vëzit, shite. Dhe me thonë, tri sene shipe që bon biznes me kera. On është një loj shipe që sa ka dollë, dhe me thonë në rrëshë që loja Car for Sale 2023, vërsh sa ka dollë shipe. Edhe, dyqysh, po kam qef me e luj që t'loj, se jam shipe, edhe une, jam një person që i du makinat, po dhe ju dhe me thonë po i dojshit shumë makinat, si dhe mos që ke loja që on shipe me biznes t'kerave, që e kini po edhe në titull, që e kom një autosalon, që së shpejti, edhe një tre ole me hopa i garbu, bëjze nuk e ti, amo, ej, që ose qëtë video shipe kena me po që shbohet biznesi kjarave, nështë edhe një tre ole e kopni qëtë biznes, ose edhe ju e kapni, kërë në shipe që shbohet biznesin qëtë video, edhe tani thë një papit, hej pap, ta ullonti në kumpo të bo biznes me qësi kjara, e bëjmë edhe në një tre ole, kërë në shipe që shbohet, oke, okay, mirë zërë dhe shipe të loja Car for Sale, komu kon shipe një loj shumë e mirë. Une e kum provu shipe porës, vetëm sa për mjanerë që zonin edhe grafiken. Adin se gjdo loj shipe që e luju ne duhet me provu mas pori që shpohec. Pastaj me e bo video, ne jo direkt me in loj, se nashta bot glitch, nashta konaj bug. Kështu që shipeve shkomi pak me këshur mjanerë zonin grafiken edhe, oh my god, super loj ish. Edhe i kum po shipe dhe me thonë review, që i bjen njerës që e kan këshur këtë lojnë, që e kan lujt, ka mor shipe shumë review të mira që ke loja. Kiti ko pozitiv, dhe me thonë gjdo njëri që e kishë lujt që t'lojnë ja kishë dhonë votën adin mirë kështu, kështu që mas ja kanë dhonë ata votën, zbese që une mui mas mja dhonë votën gjithashtu edhe juve, kështu që shipe new game, dhe me thonë po më thëta apo den me hu progresin që une vetëm se kom lujt ma iret, po du me njës krit për fillimit, kështu që shipe pasha zotin ko loj kjera këtu që na kena me bo. Ta shipe kom ju kalzua dhe masaksisht se po shka unë pasha dhe njëherë kje loja, une e kalzua po kine me po tash bashku po du me dollë në qëfar pike. Oh my god, shikan e grafikan. Let's go, okay, baby. Welcome to Car Simulator for Sale 2023. Okay, mirë se erdhe po thët të loja Car for Sale 2023. Shikan e shipe mas pore që a ju bjen në synë të kjo loja është grafika. Shikan e shipe qëfar grafiko. Nuk kanë shpale qëfar grafike mira, ama nuk kanë shte dhe i keqe. Vecë shikan e shipe. Da me thonë shipe që kjo veni që tu është ke vendi jem. Kena mja nëri shipe dhe emrin tash, kena me bo autosalona boza e mirë, po për momenti shipe në të e posë që në jem t'janis kësoj lojës pi fillimit. Kur gjon s'kom prejk me dur, po me nëj tash, kur gjon s'kom bo upgrade, as një kjarë se kom bli. Kështu që shipe pjanis mi bashkë me ju, para se me vazhdu shipe që t'lojen, po kam qef pre juve, ma zion shfillimi i videos, sekundat e para, minutat e para, bëni një like një herë, okej? Okay? Mësa një na pjanisi me lujtë. Bani një like se ka njëherë po m'hikni, ka njëherë po m'hikni kur pjo thëmë për nëj video që e pëlqeni shumë, po hara një like me bona është apion zënë gjumë, jo se i kini durët me i njërë. Bani një like, kështu që shipe kena me vazhdu këtë super loj, po thët shipe mas pari me je këta mbeturinat, që jenë të me thonë të kjë parkingi, të kjë shpia jeme, po më nej nuk kënë shpi, po është si zyre ku në jem të punue, ta ulon të abozaj. Pi ikmi shipe mbeturinat, po i gjujna qëtu, edhe këtu, pastaj pja ikmi drosat këtu. Edhe shikan e shipe që është bëndë biznise. Hapni syt ju, ej, hapni syt. Shona që është bëndë biznise edhe një trale e bëni ju. Oke, okay. Da me thonë shipe që të është zyri a jeme, që të ullë në une, që të e kam kompetin ku pënëj. Oke, po më thot shipe me hop, po më nëjnej se zyri a u hap, po më thot me bo emrin e lokalit, po më nëjnej e salonit, falni. Emrin shipe pja bëjnë, vetëm pak pja bëjnë. Auto Salon Abozaj. Edhe pse shumë shkojnë apo t'ja nërejshmi pak shkojnë, dhe shpak t'a bojna matë vogën që shtu. T'ja nërejshmi për mu po, t'a mën mirë. Vesh pak mës delë se kështu s'bon mja bon, vesh t'a bojna. Nuk e dija mujna shqipe ma vojnë me bojna. Ok, vesh pak t'ja rritë me që shtu. A, sa keqë ke o, ja i në të e po shkojnë a o. O, është keqë. Kështu që pja bojna shqipe pra matë vogël këtu. Edhe pak matë vogël, që shtu. Okej, dhe me thonë, pëse shipe sa është mirë, që kja oja pak po është, ka nëja po ej. Ma mirë qështu se hiq, këtu mujna shipe mja ndrua dhe në gjyren, për shemë mujna mja bon qështu, mujna mja bon gjelbërt, po shipe pjallon, vish pak, a muj mjallon që në gjyren sajen, se shumë pëlqen, që kja mirë, pjallon për shipe në gjyren e bardh, se në gjyra bardh zakonisht kete kanë qështu, update.
ta me thonë shqipe njëherë duhet me e këshyrë. Let's go. Autosalon abozaj. Ja, ja, e mo dhe nuk e di pse, po nuk e di. Mirë, atër shqipe t'ju kalzeja dhe qita qka koknina. Dhe me thonë shqipe këtë që ky veni që tu, onësht për kjera. Këtu shqipe onësht për menjyros. Dhe me thonë menjyros kjeren, auto painting. Këtu shqipe e kjena mekanikun. Automekanika apo auto repair. Para me në një shqipe në Kosovë sa automekanika ko. Aden une shpesh vinë Kosovë. Aden sa automekanika ko vlo. Çdo 10 meter automekanik, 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 autovulkanizer, çajnat atyret, pastaj nuk i di shumë kohë, nuk i di. Auto electrics and tuning. Do të thonë shipe për rrymën, edhe për tuning me bon, do të thonë me ndrejsh pa kjerrën, me aqit nëse ndri nëse aty. Kështu që shipe ju thoni tash çka ka këtu, çka bën këtu. Atë unë e pëdi që për kjerra, kjo s'është për kali, amo, që kjo shipe është për mua. Esenca e qësoj lojës Shqipe onsh që une me rrit biznesin me makina. Jine të më po Shqipe i kam 7490 euro që mi kalon baba. Ka thonë që djoljem 7500 mi ka thonë po 10 euro ka shko me ongre një dëner. Kështu që 7490 euro Shqipe i kam parët e fundit. Dhe me thonë këtë që ta i kam Shqipe, s'kam bonk. E une, pi 7490 se i kuma nga tru. Me që ka që pare shqipe sa po muju në me rrit biznisin. Edhe një trole shqipe. Merë një adikuj 7000 euro edhe këshyre që shritët biznisi kjera me tash. A i gare shqipe po bëjnë pjungut si pak se nuk është si në loj si një trole. Po ej, si do qoft. Po më thot shqipe tash me shkue me prit busin. Për me shkue shqipe në lagje. Edhe në lagje shqipe ka makina. Da me thonë shqipe që tu është neighborhood, që është fshatja apo lagja ku ka njerës kera shesin. Po menej njerës ka që shesin kera. Të qke e dyta shqipe është car market. On shqipe marketi i kerave. Këtu shqipe zakonisht mlidhën kerat, këtë ku shiko kerat e mire. Besi shqipe se i kini po ka erë në për Kosovë apo Shqipëri që e në ta maraklit e kerave. Edhe kanë qef me i që kerat të shtu edhe me i kalzu se cili jatin se qfar kerë ka për shemol. Edhe që tu shqipe unë ku qka i besej që ka shumë kjera të mirë. Ka nuk e di qfar kjera ka me pos. Amo shqipe kjo hapët jo shdo her. Hapët në për event apo në për ditë të ndryshme. Dhe me thonë besej që në për vikend. Edhe këtu e kam stacionin e petrolin. Për me mush këtu shqipe është për me shku pak në lokal. Me pi, me lut lojnë. Apo këptan pak mu qetsu këtu është për me pushu. Po shkojnë shqipe në atë lagja. Allah i le shqipe ma bëni Allah që po foli shumë mirë, po mbesem në shqipe se po kam qef çdo aspekt mja u kalzut kësoj lojës. Edhe une vet me mësu se une dhe që tu e lujta lojën, ma shumë s'lujta, okej? Okay? Ma shumë s'dita shka me po. Thjesht, po kam qef në maksimum me shiu lojën me ju. Dhe me thonë shqipe që kja ku ka lojëja, që na dhe me thonë kjena me këshyrë mja blina i kujt kjerën. Kusht nashet, shqipe nashet, kusht nuk nashet, s'nashet, mirë. Pjanis me shqipe që ti të parit, apeshe shqipe, që kjo i parin është do e shqit që të kjerën. Nuk e di çfarë kerr shipe ky është, po duket si Nissan. Që ta kerrat shipe janë tjetër së reale, apo kuptoni? Janë të bën të kerrat tjetër së reale, ka Audi, BMW, Mercedes, Lamborghini, Xisene. Mirë, po ata më vonë kena mi po nuk e din fillim të lojës, janë mirë, po i kompon në për fotot kësaj lojës që ishin. Por sheja Xisene nuk e di janë është Nissan. Tash kena më po ky çapo thot se s'po duket si asit, nuk e di shipe. Ta pyes me shipe këtë njerën. Okej. Okay. Dhe me thonë shqipe qëtu i kina ketë detajat e kjerit. Dhe me thonë qëtu shqipe jenë kona moj detajat e kjerit. Por shemol, që ky e pos ka shevlet. Dhe me thonë shqipe nuk ja bëjnë emrat si një të reole se shka ku i copyrightit. Por shemol, dë BMW-s nuk ja shkujnë BMW, po ja shkujnë ashta BMA. Apo këpëtëni, se me bëm ja bëm ashtu morën copyright. Adin se për shemol fabrika e BMW-s për nori thot e pse po ma qëti kjerin tema aty. Apo këpëtëni, dhe me thonë, drejta do vlo, drejta të kompanis. Dhe me thonë ku ka shqipe Chevrolet. Sa po mui me kuptu. Ku ka i viti 2007, 34.000 kalume, automatik. Edhe pos ka ABS. Edhe ESP. ABS-im du këtë është për që është aja dhe me thonë future e rej në për këta kjerat e ri që ka dal. Nuk jem shumë i sigur shqipe. Unë po thamë i du kjerat, po këta senat dhe me thonë sëm karo shumë me jasi. ABS-im du këtë është për adin kur të frenon ose kur ti e të bën në sens që e manovron volonin si shpejt, pastaj ABS-it nimon për mos me rrëshqit keq.
mas me rëshqiti me up kontrolën e timonit e volonit, po ta drejton kjo edhe mund është më këthuj ma lit. Nimon shipe për disa rostje, për aksident. Edhe e se po ja është e njejt. Por me ti bon gomat, mas me ti bloku gomat. Se në realitet shipe kur të frenën, mujnë me të bloku gomat që ose s'ko kjeri ABS ose e se po. Ndërsa me qëto shipe, ta nimon që kjeri pastaj me mujti me ja këthy gomat, se për nëshë të blokohen. Qështu dishka, ej? Qëse këm gabim ju që i nifni kjerat, është këtë në regu. Unë s'po thëm tash që jem ekspert i kjerave mirë, po qështu. Jena të akshu shqipe kjerin, që tu shqipe kena me po tash këj personi që po full me nive, po thot shqipe, unë i thash, hej njeri, më tha, qësh je? Se këm vëzit shumë, po thot. Ki me ronë dashni me këtë kjerin, po thot. Edhe qmi mi është 10.433 euro. Da me thonë shqipe, kjo është sikur një troll. A keni pas shipe kush ka shku për juve me blej ndaj kerr ose pyetni babën ose nëse je ndaj i gjeneratës vjetër, kur keni blej ndaj kerr, ju negocioni me to, fëlni, për shembull e pyet për kerrën e të kallëzon, se çështu shkon, domethënë biznesi apo domethënë këto senat e kerrit. Mirë. Domethënë shipe on shumë i shtrenjtë, ky kerr jonë 7000 kam. Ta shumë i shqipe që ky, o, ky kuka kësi i malë. A, dhe ky është i shtrejt, është i tipi të rikë. Po shi, e një to e po shqipe, është shumë i shtrejt, që kështë në sanë shmimi. A në kush për vozit ka? 129.000 kalume. Ta me thonë shqipe kuka, Dodge 2004, 129.000 kalume automatik. Ok. Ta me thonë shqipe, unë e muj, vesh pak, ta me thonë 16.000, a 500 muj. Dhe të mpak shqipe t'ju kalëzit i shka. Unë e shqipe mui, kur ti arriti disa skill pointsa, vesh t'ja u kalëzit shqipe skill pointsat. T'ja u kalëzit pak lojnë. Qëtu shqipe janë, që e i kam të mbyllta. Ajne to e pak t'u ku përshku në skill point, unë e i kam zero. Këta skill pointa shqipe i bëjnë t'u lujt. E, qëtu shqipe është, show detail. Më dhynë shqipe një skill point, unë s'kam asnjë. A e kje shqipe është, mund është mja poti, në që se kjarë një është i grift, i grvisht. Se përshemo shqipe pronor të rajnë. Kjo shqipon është edhe një troll, a keni po kur të bën një pazar me ndaj djalë që është rren. Jo vllaj, ka qetoj, ka qetoj, ka qetoj. Nëse u them që këtë rren, po ej, shtonjoni kështu shqipe me shit kjerrën e vet. Onç ashtu edhe unë vet më kon ndaj pronori kjerrët kom qef me bo kjerrën të dyqysh me qit me një level që son shta që është adhe nëse. Për shembull i thu që hic 220 në realitet sësën e kopë pas qaqë. Shembull, ej, mirë. On është kjarë shumë i shtrejnë shqipe. E që shkesh ju thonë, kur ta bëjnë që skill pointin mu i pastaj me ja po ku i ka grithjet edhe në që se po më rrenë kjo mu. Amo kjo është ma vojnë shqipe. Dhe me thonë sënë mu i me bleqet kjarën. Ok. Në të poshë, op, ka dalë se mujnë, a, nuk mujnë me qkelin ashtë këta. Ok, së mujnë me qkelin shqipe, jenë të bonë këta për mës me qkel. Vetëm kur ta kam kjarën tem mujnë me më godit. A ka naj kush naj kjarë të lirë o vlo se s'kam pare, 7.000 ka dhonë baba të fundit. Që e kena shit një lope. Oke, okay, a, që kjo komu kon kjarë i lirë. Që kjo shqipe është kjarë i lirë. Që është për kjo? Zasto. Oke, okay. Kjo vajza për shit ka kjarën. Jo mërë djallë kuka. 2.487 për shit ka kjarën shqipe. Ajne tja po qmimin. Po më thot, kime ronë dashni me këtë kjarën. Nuk du me negociu, po thot për qmim. Dhe me thonë, nuk muj me ta ullë qmimin. Dhe me thonë shqipe kuka 2011, 46.000 kalume, Manuel kuka, okej. Okay. Apet që shjo tha shqipe, emrat e kjerave i kanë ndryshu me qëllim. Ta shjo edhe njëra kjerën. Mirë, atër shqipe, adin pe blej nana që tonë shqipe, se ej, nuk mujna shqipe na menjer me blej kjerat shtrajnë, se kjerat e shtrajnë shqipe kushtojnë shumë shtrajnë, kështu që une shqipe, po janë nisi pit voglit, pastaj une e shes ma shtrajnë këto, ajnë e tu e kuptu shqipe biznisin, se qështu shdo autosalon, ka bo pare, kjerë jem shqipe on shkytash, e blejta kjerën shqipe. Okej, okay, mrena ko ka i rujshet mrena këshyre, mirë, muj shqipe me e këshyr kjerën, muj me mush me benzin, apo me naft, pastaj muj dhe me thonë me qu kjerën tem, në garaj, në që se më prishet, edhe muj dhe me thonë me quet e, pastaj muj mi thirë këta mirë mungat me tako kjerën, ka shumë opcione shqipe kjo loja, mirë, po ju po më shqipe në kjerë, vetëm pak, dhe me thonë, këtu po mi kalëzën shqipe ata senet ona që shmasi, ta dhez me shqipe kjerën të këshuri, apo dhezët mirë. Okej, okay, po dhez ka mirë, mirë po pojnë ka zonë. Ta këshurë mi jashtë,
Qalliz me dritat e veç pak. Edhe një herë këtu do ta okay, mirë tash, ha. Do më thon çta janë dritat e gota, çta janë shkurtat, këta të gotat. Mirë. Ata shipe pro besoj që kjarri është mirë, këtu e kena edhe me dhon sinjal. Nice. Mirë. Oh, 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 oh. Ej, ej, çish po rrshet. Oh! Oh my god. Oh, çish po rrshet. Pasha zotën po rrshet. Okej. Okay. A më duket çipe kjarri nuk ka ka sa glom. Ai në to e po. Vesh pak, ka du të me shkune për në shpi. Vesh pak, vesh ta shuj mopën ka e kam. Mopa. Që më shfakjar kjo pëshit ka kënina. Okej okay. Na shqipe qane i kena me shku pësoj. A, qëtë drejt posta me shku. O, zë, sa për është qit ka kjeri. Por është qëtë shumë, a. Qysh për ndruj ka këta, shpejtësit. Vesh pak, a du të ndjoth, a në të mojt. Okej, okay, ndjoth për duka, okej, okay, edhe në të mojt mujna. Okej, okay, kjerë... OP! Kjerë diçka skoka sa glomë i shipe! Okej, okay, dhe më thonë, që ati shipe e kina? Oh my god, që shpo boj ka drift kjerë! O, më zbëndeshje se s'ma blinë kërkush pas taj bu. Okej. Okay. Do më thonë shipe që tu është qaj car market që vinë maraklit e kjerave të qky veni që. Oke, okay, mi ka dhu shipe drejt që ky kjerë rej s'ko ka sa glëmiq, ma pas ka rast, shitësi. Ajde të e posë që është të rëshit. Goma ta i ko miro vlo, vetëm pak. Pasha zotën e shipe, kjerë rej është të ecë shumë keq. Nuk muj mi a këthuj ati mu. A i ko mërë mirë gomat. Mirë për kështu i poska, si ka të shfrynë ta, në i sen, okej. Na shipe po ishtina në parking, për momentin shipe që ka që ne kam vend këtu. Në të ardhme shipe kur ta bojnë upgrade këtë salonin, është një parking ma i malë. Për momentin shipe i nxen vetëm disa makina. Mirë, po e parkaj shipe që tu. Vesh më sta bojnë a ndeshe se s'ma blin pastaj. Edhe në qose ma blin lirë. Okej, okay, qëto është mirë. Dal me pikje rrët, më ka qitë këtu në gardë. O, kjerë i dhejst. Ale mërë. Kjerë i dhejst, oke. Okay. Da me thonë shipe që ku është makina. Vendëse për pare po thotë makinen. Edhe qitë po thotë në shqitje. Veç pak shipe, tash du të me qitë në shqitje. Web page. Që, da me thonë shipe që ku është makina që na kena lonë. You can edit a photo by left clicking. You can delete the photo by right clicking. You can enter the price of the car here. Mirë, që tu shipe mujna me ja vendos e foton e makines. Dhe me thonë, vesh pak, foton e makines, po që shko me qitë foton e? Okej. Okay. Vesh pak, shitet makina. Edhe këtu shipe tash mi adhon qmimin sa po du me shit. Dhe me thonë shipe 2487 e kompli. Kjo në shipe që shbat biznisit ashtë. Dhe me thonë 5.000 o shumë s'pese që ma blin. Na i kush me 5.000 ha. Ajde t'ja bojna 5.000 shipe. E kum qit për 5.000 me shit. A mo tash ata blin që qaj jo është me rënsi. O, ka ardh konsumatori par. Po me në mishterit e par. Here comes the first customer. Time to sell the first car. Information. If you get too angry when bargaining with customers, they're gone. Okay, ka nërë me këshur kjerën. Edhe, po më thot shipe ku të bën pazar me këta, më si fëll me të keqë, ashë, për sepse ikin, po thot. Aden, okay, vish pak, dhe më thonë të foli me që të porin, sa po mi ofron. Okay, ta shem sa po, 5.000 po mi ofron, na qka? Vish pak, ajo, une i thash, Mirdita, unë i thash kimeron dashni me këtë kerrin, peshes për 5.000, unë e pi thëm këti. Ky po thët, prit me nej, okej, okay, pebli po thët me që qmim. Vetëm pak, a ka mundësi ta pysë edhe këtë tjetën, mos po mjep këj ma shumë.
Okej, edhe ky po dën me bli. Besoj shipe se këta të parit e blejnë krejt sepse është loja e për me bli. O, shikonoj shipe ky kerri sa i dëmtum koka ky jemi. Njëto e po shipe. Që kem me të zez i bjerë që është kerri original që shka dol pi fabrikës. Që tu me të kaltër i bjerë që e kanë ngjyros. Edhe këtu shipe me të kuqe i bjerë që është kerri i damaged. O, oh, shikane që tu nalë për një me koka damaged. Oh my god, shikane. Ai në toj po shipe nuk konjsh bashkë që të më konë edhe onë është mirë. Atër shipe pjashes që ti të parit. Edhe këtu shipe në toj po ku për ma qëtë onë është mu. Se kerri sa është indotur. I në të apo këtu dërti 66% është indotur. Pas ka ndosh një her me lo. Mirë po shipe ma zhënsh fillimi. Pjashes këtina. Ajde. Ajde për ajer. Bleti kerri pa sharop 9,900 euro i bona. U bom romja. Okej, okay, ka qenë një ditë që më mirë. Është koha për me shku në shtëpi edhe me fjet po thot. Okej, okay, duhet me fjet për me bën lojën sej po thot. Okej, okay, duhet shipe tash me shku në shtëpi edhe me fjet. Dhe më thonë shtëpinë kam qytun kontinjer për momentin se për momentin shipe nuk kam unë shtëpi sepse jam alo do më thonë pa shtëpi. O, oh, ku po flenj këm kontinjer po flenj këma. Qyrë në më shtrotin, kështu ne pashallon shtrotin kontinjer. Okej. Okay. Shipe që që shbohet pazori, mësë një pak, shipe një trole, ja bëne qështu. A mo shqiptarit lodo vlokut vjen, ja beste kuka për që katë, sa, 5.000, jo be vlaqko a i gori e të boha, ule pak vlaqko, ule. Shqiptarin ti sënë e bën bodo vlo, shqiptari, ja ta ngull, ty ja sënë, nej, se shqiptarit sënë e ngull. You can have your cars repaired, painted, customized, or washed. The car market opens on certain dates of the week. If you want to buy different cars, you can go click the tool with E. The access the tool menu, you can move your cars to your own parking areas or the repair areas. Okay. Po më kalzon shipe dhe më thonë për makina që mu i mi qu me ngjyros dhe mekaniku. Edhe mu i dhe më thonë mi qu në për parking e tjera. Mirë. Po më thot shipe me shku e tash të lokali em. Të zyre lokal, ne, se lokal është apo salon. Po thot tu ka bo, vesh pak qonë që e shpia që atje. Aha, mu dëk mësë është një kësi. Dhe me thonë, tu ka bo, po thot zyrja tu ka ndut. Vesh pak, duhet me pastru shipe. Ajde këtu, qashtu. Mere këto, qashtu. Okej, okay. E këta gum, au, këta një me që vesh pak, a mui me lqu uin. A jo, sun, po mui isha me lo njerë makinen. Po menej, do shta me thonë a mui atë qëta me i fshin. Qëta të gumave që e bo, po s'po mui isha. Mirë, atër shipe i kena 9,900 euro. Hajde shipe po shkojnë atë akshiri mos po shetë edhe na i kush na i kjerë. Hajde shipe, shkojnë atë neighborhoodi. Ajne të po shipe që shbohet biznisi. Pasha zote shipe shumë po më pëlqen që ke loj me gjithë shef shipe i kisha bohet dhe pjeset e tjera. Mirë po në qëse nuk do ketë dashuri për që të loj nuk do bojnë pjes tjera. Takshiri shipe me bli na i kjerë që kushton ma shtrajnë pak. Ta shumë që kjusa po ma shetë. 6,000 euro, ja, i lirë, i mirë ku ka vlashko për shikane shipe ku është i prisht pa kjeri, i grith, jene to e po këtu, lëmërina, jene to e po shipe. E une përqeton shipe kur ta marrë qatë skill points, in vesh pak, a mu kanë hop skill points at, jo, alo, apshe edhe pak. Kur të mu hopën shipe skill points at, une qatër, mu i me i po këtu, se sa është kjeri i dëmtum, sa është i ndotur, se jene për momentin nuk po mi qetë, se jene me pik pytje, kys po mi kalzën mu. A i në to e kuptu, e këta marrë qatë skill pointsin, une e di vet, pa më kalzo ky. E për qaton ky sun më ngull, pas taj mu me thonë një kjerë, një është i mirë, sun e shë vet. Shërë i shëve mos ka nëj kjerë. O, qatë kombin, qatë kamionin, a i pa i sa kushtan aje, nër 10,000 sun e mërë shtë. O, qaj i mirë kuka, qanë shë Mercedes, a qanë, nuk i di. Që ky shive, ta shëm, a, ky shumë shtrejt është. Sa pa ma shes është vla qka, 3,500, qësh mërë 3,500? Vitit 2000 shku ka 96,000 të kalu me automatik. Asa bea, asa ses. Oke, okay, nese, kjo abe. Qomër kjo sen. Oke, që më shfar filne. Qfar filne. Oke, okay, vesh pak shqipe ta kshu një kjarë ma qëtrajnë po du me bli. Që kjo kjarë i tjetë shqipe. O, oh, që kjo është i mirë. Që kjo shqipe është i mirë. Ku ka Mazda, nuk e di qfar është. Ta kshu i sa veshet. Okej, okay, 54,000. O, oh, ko ka i shtrajnët. A më qyre sa të kalume, 16,000 të kalume, shipe. Në malë që ta shetë shtrajnët, se kjo të veshë sa pas ka dalë për i furës. 2020, ko ka i ri. Wow, 2020, ha? 2020.
që ata më peshet shtrejt. E ti, o, shikane që kuj spërc kuka, shipen e to e po. Shikane spërc kuka që në shë këtë. A, që kuj që e kom këshyre atërë një herë. Po pastaj dhe me thonë u bon që shto mirë. E të pak, ta shumë sa po ma shetë se kuka shumë i bukur që kuj. 19.000 të kalume, 9.200 po ma shit ka. E të pak, që se shipe une e bli, 9.200 mu i me shit 20.000. Ose 15.000. Ta shë pe blej shipe që të kjarën, okej? Okay? Vesh pak, a mo kje s'pom kalzën se kjo kjerë jo është i grith. Vesh pak, këtu nërë së është i grith, për mas jo goma ti ka këtë në regull. Filnët. Oke. Okay. Por që tonë shqipe unë e me nëzisë po pres me morë që skill pointsin, se këta shqipe mujnë me mashtru mu. Mujnë me mashtru mu. Se kur t'ka shqipe kjo kjerë i naj gabim, naj grith, jo ne i thamë kësoj, ej, u leqmimin se qështu qështu kuka, aden. Oke. Okay. Pja bli shqipe, ajde nda kaf për ajer. 9.200. Që dorën. Zgatë e dorën. Falem derit. Falem derit shumë, kjo kjarë është njerë. Ajde, ta dhejzë mi edhe njerë, apo dhejzët mirë. Menzi po dhejzë ka. Menzi po dhejzë ka kjerë. Oke, okay, a më koka spërcë, ha? Pa sharëp. Oke. Okay. Ata shqipe pra po e qojnë atë vendi ju në atje. Që gjithmon po araj se ka unë. O, oh, shikani mërsa për to këtë e koka kë kjarë. Ishala su në prejk në ikon kë spaj lejre se me bom me mu grith. A, oh, sa shpejt po vëzit ka. Nuk bën shqipe me e grith kjerën se mund është me e grith. Për shemë që se bën shë në ajak si det grithët kjerë. O, oh, ajnë të e po shqipe që kë kjarë sa i mirë është. A në to e po që kjo kjarë nuk po msillot mu, a që pasote, që pashara pasote. Okej. Okay. Qyre golf, jo është golf që kjo? Po, bese që është golf, po valla golf ku ka qaj. Vetëm pak. A e ti kalaj shqipe këtë. O, oh, mos më grith, mos se sune, sune shes, mos aje na iq. Okej, okay, bese shqipe se që ne do të me shku, pasaj do të me shku ka unë amojt. Se gjithmon që a ne i po shkoj unë e për në shpi. Ta shumë sa pe kop. Vesh pak nuk bën me bon shqipe naj... naj... O, qyre këtu ku e pëmsil kjerë nëne? Ajde... O, paska në ordh! O, i shqipe shikën e kush paska ordh këtu, paska ndol maraklit e kjerave! Dil vesh... O, nalëve kjerën sh... O, në... Da me thonë shqipe... Të që kjoj kar marketi, që shqy ku më thonë shqipe... Vin loj loj kjara, nuk kënë që ta të njëjtit, po vin dhe me thonë shqipe, zhdo dit vin të ri, vin Porsche-ja, Lamborghini, mirë, po për momentin, të me thonë këta, jenë të bon pazar, ha? A mo këta shqipe jenë kitë kësi kjara lux, o vlo, jenë të e po. Jenë kjara lux, Audi që kja, po, oke, okay, që kjo është Audi, sa pëshe se shë Audin, Audi kushto që? Sa pëshe se 7.000, që është mërë Audi kushto që 7.000? Sa lirë? Që është mërë për qaj jemi ma shtrejtë kjese Audi-ja? Audi... A, pa që që shkoka kjo? Kjo koka i grithë të vlo. A, vetëm pak shqipe. A din që konështë esenca këtu? Une e ble 7.000. Që është i grithë, po kur ta nëre që te mekaniki, pas taj sa i shes, a i në to e kuptu që tu anë fora. Aha. Që tu anë fora këta. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Au, oh, kjo Audi RT që, ha? Oh my god. Që një ashtë farë fillën, vesh për shta fillën, ato ne kom ja hongë rymërin këti, sa kom ja shqit atina. Kja tjetra Audi nuk e di shqipe, nuk i një shqipe kjarë atë bashkë letë, duhet me minë... Ah, TT, Audi TT, apo qështu të shka unë shkjem të këtë. Nuk e di shqipe, nuk e di... Mirë, atër, ha që golfi. Po, po, golf po palesa i shpejtë është. Golf nisha? Golf nisha po oska. Okej. Okay. E kjo qa po bën këto? Ah, homeless, koka i pastrej, koka kësif i pastrej adin. A mu i mjë dhonë pora? O, oh, pora pjefsh, ajte, bëni mirë shqipe. Bëni se vop shqipe të zote. Spo du ta shqipe me thonë që edhe njetë atë role jap, adin spo du mu qitë kinë se unë në qekë ku shqem, po më pëlqen shqipe me i dhonë. Ajte, mera e dhe, mera e dhe, mera e dhe, mirë është. A mu ju në kjarën te me shqit qëtu? Nëjse këtu nashtë as mu,
Amo këta nuk e din shqipe sa që kërë kjarë janë shumë i mirë, që kërë që është spërts, i bëhat spërts. Ta këshemi shqipe na njerë që kërë në shpi edhe taloj na që të kjarën. Ta këshemi sa pja jo për më qmimi pastaj. Qa ka që to? Car auction. Aha! Car auction shqipe është kjarët që bëjnë vunë bast. Diska si pastore, për shemëll bast, adhen me vu bast. Për shembull, njëri thot 10,000, tjetri thot 12,000, tjetri thot 7,000. Çati që më pëlqen, ja shesa. Nuk e di shipë që është kjo auction. Qështu diçka? Është me bon pazar, nuk e di, kena me e kuptu shipë lojën, është fillim i lojës, s'po kam qef asu në juve mi u thonë qështek, keni me e kuptu ju vetë. Për që shipë njerë kërën të mekaniku, apo po, të mekaniku, vishpak, ta këshyri a muj, obe që parëj me nol motorin, nalu, ta këshyri shipë a muj me lo kërën. Pse su po muj me lo, mos më thuj që du të me bo upgrade. Po du ka upgrade me bo me skill pointsa, edhe pak, po du ka për me lo kjarën, su në muj me lojt njerë. Okej. Mirë, su në muj me lojt, bro, su në muj s'ka lidhe. Që më ko kanë të punu mekanikat, këshu një shipe? A një toj po, që shenë të punu mekanikat këtu? Sa furë dhe mos kanë bo që t'luj, shikane. Në kalëzën i shqipe deri që tu, në që se kini po deri që tu video, në qëllës jeni për e ty në që ikin, në sekundat e parë. Në kalëzën i shqipe deri që tu, që shpju dukët, si luj. A kini me po, halo, po menej, ku të marrë kjera ma qëtrajnë shqipe, që kom i marrë BMW-ja kësi tipi 3, Mercedes-a tipi 3, Lamborghini, Ferrari, që pese që jenë edhe ata këtu, se i kum po në foto, i kum po në foto që jenë edhe ata këtu. Që, uap, motor, nalu! Mirë. Atër shqipe pro që t'kjerën kom e shqitu në shumë shtrajnë, sepse dhe e gruja ma ka ngullë mu shtrajnë, edhe unë e kom i ngullë nëjse. Sa shqipe ki pazoj i flesht na kjo mi ngullë? Më falin shqipe po këtë shpreje po... Mirë, kjerën është i mirë. Ta këshu me shqipe unë e ma... Sem të ditë ma spari qysh me qitë në foto kje... A, që telefone? Kje tableti? Merjemi jo thuj tabli... Më shpaj... Tableti... Nuk e di kur muj me përdur tabletin shqipe po pesej që na shta kut na hopët na i level tjetër se për momentin s'kjena. Që të shqipe kjena upgrade-in, të më thonë o, 200,000 euro po kushtoj ka me bo upgrade salonin që po nxenj ka ma shumë kjera. Pastaj 750,000 me bo shumë matë malë salonin për me shni shumë kjera. Besej shqipe se kom ja dolë bashkë me juve, okej? Okay? Kom me bo shqipe me pjesë që t'loj. Okej, okay, atër pro këtu të më thonë e kjena web page-in për me qitë kjerin tem, vesh pak a kam kësi. Okej, këtu s'po bojnë ka ku gjo me prejk. Okej, të me thonë titulli i postit, vesh pak. Kerry në shqitje. Të me thonë këtu është vesh titulli, që po të danë adin për qonë shpuna, sa më mjadhon shqipe. Vesh pak, une s'po dipe shqipe qysh me e qitë në foto, s'jem të kuptu. Në ashta shqipe ku ta marim qatë tabletin, tableti shqipe ko kamirë. Për momentin shqipe s'jem të mujtë foto me qitë, apo kuptani, të me thonë këten shqipe online që i postan t'i kush. Mirë. Sa pja bëj qmimin, të me thonë shqipe 9,200 e kumpli. 19,000 të kalu me i ko shqipe, manin men, të me thonë shumë kjeri i ri, edhe 2006. Pja bëj shqipe 17,250. A ma blen di kush mëre. Të me thonë shqipe 9,000 e kumpli, 17,000 po do me shqit. Okej, okay, po ti të në sale. Okej, okay, ta shumë shqipe tash apo vinë njerëzit. Që kë i pastrej ku ka orë të të une tash. Po në të që të këmë dhonë atje apo menan tash qyre shqipe të sysa i menë që të i këmë dhonë atje pare tash ka orë të shpjaje me kinë se adin. Hatë ce apet këmë jep, honi be honë që t'jap se jem njeri mirë. Ka $20 për dorë, ikë mërë. Apo vjen t'i kush. Hajt në mishteri se kjarë matë mirë su në gjeni, shkëne vesh, shkëne qëver kjarë një është. Së shpejti, autosalona baza, komu kon autosaloni maj madh që komi bo konkurencë kitë autosalonave në Kosovë që jenë. Ha, kena me prungë, G-Klosa, Lamborghini, bile, edhe Bugatti, asë një autosalon në Kosovë s'ko Bugatti. Kina kena me prungë Bugatti në qëtu. A i gore, shqipe, zë nuk e dija ko Bugatti, po ej, nuk e dija qipe. Po presë qipe, unë e dija sa të vjen dikush me blej, kjarën e kom qitë në shqitje. On është një kjarë, për që ato si në të orë njerëzit ndoku që e kom qitë shumë shtrajnë. A në është ala që ka s'ko foto. S'ko foto, për ta shune, qa me bon pa tablet. Në është ta tablet ju, oke, okay, vishpa, po vjen t'i kush marë.
Okej. Okay. Ko, oh, erdi kush. Hajde. Ej, Karin është super. Këshire Karin. Urdhno. Çu në fafilla ko. Çu fafilla ko. Fillat më të mira ski ku i gjen. Mre në on shune. On shme touch. Shikon çfarë interiori ko. Okej. Okay. Tash sa po mjep shipe ky. Apo mjep mas porisë. Ej bro, çush je? Nëse Okej, vetëm pak. Ej, vesh pak, çush je i thash? Më tha, unë i thash nëse e blen, je shumë me fat sepse unë se konfuzit hiç. On është vërtet që se konfuzit. Pi tham ky kerri është për stilin tën, besam mu, nuk kimë u përçet chance. Çmimi është vetëm 17250 euro. Oh, m'prit me nai po thot. Çmimi po thot po dukat shumë i mall, ama kishe shit po thot për 19659. Për 19659. Të më thonë sa po dalun në profit 9000, të më thonë diku 2000 disha. Vesh pak, qërë dhe dikush. Prit, për që tu ti, për që tu. A peshin ishi për qësh është biznesin jetra ole. Ti i thuj dikush, i thujsh dikujt ma shumë. Ta një ajta ullë shmimin t'ja peti profit. Se këta nuk e din sa kompleune. Qytash ku të mnina ta që e në prënër të autosalone. Ta ullën, mës na qit delat. Ai gorshi pse ti shtosh kën pazore. Tashëm ky sapo më jep, edhe ape blen me çeçmim. Prit me nei po thot. Ah, çura mer ky çeni? Çu ky çeni shipe. Po më thot 9500, apo më shesësh për 9000 se shumë çmimin atë. Smarik, ky tjetër më shumë më ofroi. Bablok, çe dorën, ma bish po. Okej. 19659. Vesh pak shipe se që kje bargain nuk e di qaj bjen. Vesh pak shipe se mu ka hop një skill points. Do më thonë shipe mu ka hop skill points e. Jo, kjo është të shka, kjo është për start bargain. Qe shipe? Start bargain i bjen mushtyn me fjall. Mushtyn për qmim. Ajde ta marrë që to, unlock. A iki, mësik me s'blije kja. O më shën shpirti. O zot shkuën parët. O pop shkuën parët. Miki mishteria para derës. Ik mërëse ti shumë pak po mjep kjo. Vesh pak, të foli shipe me këton, ti tham bargain. Të foli me ton të ashem mës perrit, bargain. Okej, dhe me thonë shipe bargain, koka, une mja dhonë një qmim tjetër. Por shumë kjo po thot 9500, une tash i tham jo be qfar 9500 për 12800 që je i interesum vlashko. One pik marrë del jasht. Pëtha jo të bon këtë pazar. Që e kje luqka? Që e kje ta shushi i ofron me njerë 13000 thët. Se fem në skëshyrin se të marrën vesh në kjera këta. Për të menej po thët. Për 11800. Ajde pra 11300. Unë e pithëm 13000. Zgat e durën. për të menej po thët. Ja, shumë nalt po thot, a kobun si me qekaq. Me 11000, ja. On një ajqe po ta shes, 11000 ajqe. Pe shes. Shipe s'kam qa me bon, okej? Dhe më thonë shipe shumë shtrajnë po thot 13000. Pa ati në shipe pse po thonë këta shtrajnë. Po thonë shtrajnë të shipe s'une nuk e kom nreq, se kom bot tuning. Se kom qute mekaniki, se kom gjyros. Ku ti bëjnë shipe qëto senat, e shini se sa njerës vinë me bli. Se këta dhe me thonë për e blenë qysh o shkon. Apo ikbe vlati për këtë, ajta të rri se s'ka lidhe, bilet bëj shak qëta. Mirë, ata shqipe pra qkojnë e na në pazar, ta këshymi mos ka na i kjarë të mirë. Ta blenë a shqipe edhe një kjarë edhe ta shesmi, okej? Okay? Ti bëjnë a shqipe të po. Vesh pak, a ka mundësi me shkune të qky red bari, ose ajta red bari shkaj titër e njërë po kam qef? Me shkue edhe ta këshymi na i kjarë. Dhe me thonë shqipaj car market nuk është i hapt. Për momenti se na qëtë ka una mojt, ati natë na qëtë që është i hapta, po kuptani. Ta këshimi shipe na i kërë, të mira ko. Dhe me thonë shipe, që me ku t'ka një komët, uop. Po, këshune shipe qëfar prënori, qëfar shitësi, pa po menin se ja bleu në këti kjarën, apo kjo që shon vetë edhe kjarën e shetë, kjo mas pari, okej. Okay. Që shkoka këtu, ikë mërë ty po t'a bli këtë kjarën. Dhe me thonë shipe që shu thash, të qaj marketi i kirave ka kera shumë të shtrajnët. E të që kjo lagja shipe nuk ka kera lux. Ka aty, apo këptani, nuk ka lux shipe. Se që ati e rëvin kera të lux. Që edhe që kjo sojnë keq? A, i njejt kuka që shë kompli unë atër, apo? I njejt kuka.
Më është akëshyri që farë shpim për jep tash 12.000 po thot. Ja, yeah, cëmar 12.000 mali. Oh, u bo not. U bo not, shipe. Këtë bond notën, ikin kjarat. Ok, tash do të me shku në shpia. Vesh pak, ka kemër ajo aj vendi për me shku me autobus. Pse s'po ma qëtë ma pon. A, që ku ka kja autobuse. Qëka shipe në shpia dhe të flenj. Edhe ta shumë i mos po hopë taj car market. Se që atu shipe po ka shumë kjarat mirë, ok. Shkojnë atë flejna që të në kontinjera, asë shpi s'kena. A për shqipe sa duhet një mosh këll me hik për me arrit sukses. Të më thonë, pa vështirësi shqipe nuk ko fitem. Pa hik, pak paro, pak në për thera, në për të grupa. Me flitsin, me sene, nuk mund është me do që aty ku do në ti. Të më thonë shqipe nuk ko ka njëher e hapt të car marketi. Mirë po thë shqipe on është e hapt auction. Aja auction po hap ka një mas dite. Shkaj të car marketi të akshirë mos ka ardhë rasisht. Jo. Ok, këta më duket po vinshin shqipe vesh diteve tajnë të premë të po vinshin duket. Mirë. Po shkaj shqipe të akshirë mos ka në kjarë matë mirë. Të akshirë edhe njëherë në kjarë pak matë mirë shqipe mos ka. Ok, që kjo është i mirë. Sa unë qëmimi? Qëmimi 27.000. Ik mërë se mësë pa të dhëmë dhëmë i 27 me të dhëmë. O, Mercedes. A, valla që kjo Mercedesi më të këftë ma pak se 20.000 qafën e iki. A, vesh me bom me blejtë që tonë shqipe, ma kishë. Ma kishë të gjë. Qa me 16.000? 118.000 të kalu me 60.000, a? Ta shqipe une posta mundësi në mushty. Dhe me thonë, që ty nga me tonë 60.000, po kështë në të thamë, ako më si për 12.000, për 10.000 me malon. Pra me në shqipe mi thonë dikujt për një me për që të Mercedesin, që kjo edhe një të reole qa që kushtën. Adin, këta qmi më qipe jenë të bazu me edhe një të reole, që thamë me 10.000 apo ma jopish. Jo, po thot, ajgara bona shqipe se për 10.000 së të stashet kur, po bona ajgara, adin thash, t'luj ajgara pak me këto. Ha, thash mos pja mashtroj mendin shqipe se femnat s'marrin vesh në kjera atin. Okej. Okay. Ta këshyri shola ka nëj kush në kjartë mirë be vlo. Pse be, o, oh, që ti pos ka kjartë, ka una tjetër. Na shqipe duhet mi kontrolu mirë vendet këtu se ka loj loj. A, ah, që kjo Kia, a është Kia mëra Shkoda. Shqipe, jo mërë, a, ah, qo, oh my god, si jam i mirë në kjera. Kia mërë është. A është Kia Shkoda mërë vlo. Okej, okay, nuk jam të ditë qa është. Ah, Shkoda koka, se që ku përshumë këtu koda. 29.000. Ah, ma kishe dhonë vlaçka për 12.000. Jo, po thë dhune me nova ma shumë ospeje. Po, po, ma shumë. Ikë marë se s'kam pare, fukaro njerë jam. Ah, BMW. Oh my god, BMW e vjetër. A unë shtatë që asë i e vjetër, më vla. Oh my god, që të BMW ne kisha shitë shumë. Ajte ta shumë, sa po me jep loçka. BMW e Series 5 13.000. Oh, oh, që kjo, muj me bo pazar, muj me bo pazar. Se i thom hekma, dhe me thonë, ama jo pish për 12.000. Të lutëm hekja 1800, të hozë shpirtin. Hekja, me në pak. Oh my god, jo, po thët. Po, po hekja maj bizet, qa jam për marakli maj. Pupu dalic. I ka thonë borre vetë shipe, që se pja ulish në i kuj. Shurë se naj kuj pja ulish sa të taj mëse nga. Ah! Oh my god. A më shipe që kje ku përshkru në që tu expertise. Ajnë të e po që përshkru. Expertise shipe kur ta hopi që skill pointin. Kje shipe i pjen që une muj me pon pazar me këto muj mja ullëshmimi shumë se i thëm që ku e ki kjerin e grith qyre fill në ti ka pak si dëmtume bla bla bla. Apo kuptani muj me eshtin kjo me ma shit për qaq mu. Oh my god, sa mirë që ke BMW, nese shqipe. Qështu shqipe bëhat pazari kur s'ki pare. A, vab, s'kina shqipe qka me bëhat. Duhet shqipe me kjarat vjetër me bëhat pare, a unë qashtu. Prej të vëglit më rinat e i modhe, s'kina qa me bëhat shqipe. Ta shqim sa po ma shqet që kjo femne. Sa po ma shqet se shzoj. 7300. Okej, okay. Që, apet qasim doko që e kom po njëherë. Okej, okay, mirë. A komo si vesh me shku të një vend tjetër qëto. Mas kona i kjarë matë mirë.
O, oh, po kam qef be shipe me bleni kjarë që kushton 10.000 euro, apo kuptani? 10.000 fix po kam qef. Ok, që si e kom pas, nuk po bojnëshin këta kur një fare. A, që ishky në ashtë ojë mirë. Nuk e di që vajnë këta citrojena, që janë këta mërë vlo. Nuk e di. Aj, Lord Focus. Jo, Lord. Jo, Lord, po Ford Focus. Dhe me thoshi pe qështë të thash, emrat janë Ford Focus, po këta shipe janë ndryshejnë Lord Locus. Apo kuptani, jo duhet vetë me kuptu që fajnë është. Për 7500. Po thot vetëm sa ja kum instalu kiret, po thot ABS-in. Veç sa ja ki instalu, e? Për 7500, e? A një akomu si për 6900, s'ka të dorën. Se qa janë për marakili 6900. Për të menej, po thot, ja shumë poshtë. A një ajt 7100 o i zoi. 7100. Për të menej, po thot. Smuj, po thot. Oni ajt që po ja blej, për shqipe, ajt që po ja blej, se po t'lo. Ajt, po ta blej, budalic, hajt nash. Me nova së sketu lëjz. Okej. Okay. Ate shqipe pra, e kena blej qët Ford Focusin. Ford Focus. Okej. Okay. Po shkona shqipe ta është e veni ju, që si jem të dit, si alo se ku mësu rrugën ka duhet me shku, po. Pëse që e mësojna. O, ko ka dhe me turbo. Ajo. Po, apo mdo këtë mu. Mirë. Ta qaj shqipe një herë. O! Oh! Pa, a keni po me qysh ka i në këthes? A keni po e shqipe qysh ka i në këthes? Vesh këthe në videon. Këthe në videon po shalojn. Këshur në qysh ka i në këthes. Qasi këthese nuk e diu në kush kishin e vlas. Ata që bëjnë racing ata kjerat. Atin që shka i në këthes. O, zot, tash i bjerë qmimi. Pun në onën ja kojsha. I bjerë qmimi. O, që me ku poska kjera atje. O, që me ku poska kjera dhe tjetër kun poska. Dhe shpak shkoj ta këshuri qatë vendin. Kjera po shit kanë edhe në për tjetër vend. Jo vesh në për neighborhood. Që ku po shisin këtu. Aaa, jo mërë, s'ko kanë të shqit kjo koka e lokale që ku më thonë për me pikë të najsen. O ne prejtë, pra ako mësi, i veshtë ashtë një parking. E ku më dëmtu shumë, a? Nese, se kështë e dëmtu shumë vesh pak. Oh my god, pale sa pak ku më mbo, nese shqipe. Vesh t'api shqipe që tu një... T'api një, se... Leje një. Pije një qëto. Okej, veç më spi shumë se për janis me mut. Janisi me mut turblu. Janisi me mut. A, këtu ko kanë të lujt kësi, a? Black Jack, apo kera, okej. O, janisi me mut turblu. Okej, fshije. Shtinja aty e pina tjetër. Kuku, janisi me ma u vedijen. Po menej, janisi me më turblu, shola. Mirë. Ate shqipe propeqoj në kjerin, të vendi. Edhe takshyrë me njëherë du të mekaniku. Vesh pak, onë zhve njëmë qatje. Oke, mu i nga shqipe dhe që njëna me që. Skali dhe shqipe që speqoj nga ka. Op! O, mos. Oke, nuk e kun bo damage, se kun bo damage. Dhe me thonë shqipe kjarë e s'po bojnë ka damage ku po kësejshë qështë. Vetëm zbën miro kjarë tjetër. Vesh pak, ku është mërë ve njëmë, si më të ditë ku jëmë kështu mërë vlo. Vesh pak, që tu është. Ajo, qe ku ku ka. O, zës, s'ko me mujtë me... Vesh pak, ta qëj shqipe të mekaniki. Ta qëj të mekaniki, ta këshirëmi sa po me lypë kjo. I shola s'lypë ma shumë se një një qinera. Qështë? O! O, be, që s'jem të mujtë mja nalë qëtë motorën. Sa po lypë ishte? Dhe me thonë, kja rritë po thotën shpër para i dëmtu me edhe këtu për nalë, a? Okej, okay, rufi edhe kja. Dhe me thonë, 402. Oh my god, 402 dolar. Ajt, no, është se po më dhejman, bol po më djek. Bol po më djek o mekanik, po. Ski qa me bohë, nëreqma gjështu. Okej, okay, adin qka shqipe, qëtë kjarën shqipe po du me shqit ma shtrajnë. Pse, ta shkine me posë që ka me bohë shqipe. Komen gjyrus, ta shkjo du me thonë është tu e regullu. Nuk e di shqipe sa du të me prit. Ah, kjo që është tu e nakalzu këtu. Me ngjyrë. Okej, okay, që kje po shkjo ka pak ma ka dalë që është tu bërë repair. Pastaj shqipe kom me qumë me njërës, kom me aqit një njërë tjetër edhe kom me këshur me bot tuning.
edhe ta shumë i pastaj apo muj me e shit ma shtrajt. Okej? Okay. Mirë, ta shumë kjo ta shumë, okej, okay, e boni gati, ja? Shumë fajmë dirit. O, jo mëre. A, ko ka shumë indotur kjarë i bërbat. Oh my god, pas jam të mujt me los. Më ka hop, a më ka hop një skill point. Për pak, kine to e po shqipe skill point si ku është. Sëm po mujt me lo kjarën. Për pak. Për pak o i shqipe sëm po mujt me lo kjarën. A di sa i bukur do këtë kur ta loj edhe e blej. Ok. O, e pas këtë të kënd t'i këtu, a. E cëmër qita jarës. Qashtu. Qita jarës, e. Unë jam my force, a. Se që kun ki ofër mu këtu. Që kum ki ofër mu këtu, ajde, ajde po, na i do të kojshi mu kon. Qfar në gjyrë po të në kjarët, mja po lirot. Dhe me thonë, aha. Dhe me thonë që kjo është në gjyra e fabrikës. Pjallojnë atë zisë, kinëse është e fabrikës. Êshtë pak të bojnë arrestor, dhe me thonë gjyra. Pe e bojna, një në gjyrë. Pjallojnë e shqipe korum të zisë. Okej. Okay. Lojna shqipe këtë zizë, qështu? O, qështu këtë zizë. Dhe me thonë këtu për mujnë kja edhe pjesët mja njërus. A, kja koka me polirot për mja bon metalik, njërën e metalit, metalik. Aha, me polirot për më duk. Oh my god, shikane qështu poj polirot ka. Okej, okay, ani ajde ape polirotim, ajde me polirotim. Apo në me këshur qështu ma ke bon. A, ma pas ke po lirat, ma pas ke po lëqka. Okej, okay, shumë fajm dit. Shumë fajm dit. A, va, që kjarën ka me shit shtrajnë shqipe. Që të kjarën ka me shit të ulonti shtrajnë. Vesh ta qojna shqipe tek ky që e bën tuning. Ta shemi qa mundet me i bot tuning. Spo kam qef shqipe ma shumë asi. Dhe me thonë racing kit. Racing kit qipe i bjen është kjarën për racing. Pas ta këtu i kina dritat. Dhe me thonë, aaa, dritat për mja bon, qëfar në gjyrë për të në dritat, apo mja bon matë fort, aaa, që për mu shë edhe të ku që mja bon. Ja, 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 duhet të bardha mja lonë. Okej, okay, dhe me thonë, pastaj kje tabela, tabelat kje të ka mja bon qështë. Isë po manin, update. Okej, okay, felnët. Oh, felnët, aaa, 3.000 një, 3.000 felnët, a ikë mërë shfarë të. Okej, okay, këta është suspension. Aha, suspension është kështu kjeri më konë, okej. Okay. Oh my god, a që ka shumë mund është mja bon, ha? Okej. Okay. Adin që ka përdu shqipe me bon, për kam qef me ullë kitë me bon spërts, kitë për tukë, që qështë të që. Nese, jo kej shqipe se në zen këtu. Me bon me ujtë ma shumë njerës në kjerë, ranuët kjerë e mundet me prejka të të mboska. Pe ngren shqipe pak për pjetë qështë. Me bon më konë nejnë Lamborghini e kishë na ullë për tukë, ama kjo nuk bon. Qështë, update. Edhe kitësin. Aha, kitësi ko kam ja instaluje ABS-in të tësën SP-n turbon. Aha, oke, okay, pjabojna shqipe me turbo kjerin, oke? Okay? Aha, që qësh u bon pak ma i mal. O, oh, not u bon, o, oh, not u bon. Qësh be u bon not, oke, okay, not s'po përnoj ka kjo, ha? Ajt, no, shtu në kryesore e kum kry kjerin, shqipe. Unë e kjerin teme e kum kry, shqipe. Pse be pjanol dritat, kalja dritat, o bëdo. Mirë, talojna shqipe kjarën të veni. Edhe, që apetu po s'ka bo. Ajde, talojna qështu. Qëtu njëherë shqipe s'kina kjarën tjerë, njëherë qëtu. Mirë, ta qesë këton qëtu. Edhe këton qëtu. Isholla shqipe po na hopët nej skill points. O, vesh du të me mbyll zyrën. Se po na i nej kush po na vjell. Nej, se këtu e pse e kam hopët këtë. Dirën këtë zbese që i nej kush për një me na vjell. Okej, okay, ta shumë i shqipe tash a kena me mujt për një me shqit diqka shtrajnët. Kena boj shqipe upgrade kjarën e kena, ja kena nërejsh disa gjona. Vetëm që s'kena mujt me lo. Pse be vlos po mu hopët një skill points. I sholla mu ka hop tash nese do këtë me jek që ata mbeturinat për me, tu, për me ta hop. Si ta loj shqipe kjarën që ajo mduhet mu. U pëska hop car marketi. Okej, okay, ati ku e në ta kjarat e for shqipe u pëska hop. Mirë për nashqipe për momentin njerës për shkojnë atje se kena pun këtu të venjun. Mos më ka hopë bërnaj skill points. No, për pak, mos bë. O për s'ka ndosh ma spoj me hopë. Po pëse s'ka autolarje këtu? Sikur në Kosovë që ka zhdo 10 meter. A për shë ka një XP për mjep. Okej,
Ata shqipe pra e hap me këton, pe qes me shqipe në shqitje, dhe me thonë fotos muj se kam tabletin, dhe me thonë shqipe, aaa, shikane besan shtin dotur, 87% kerrin dotur. Ati në shqipe zë vesh pse se ke lo kerrin ju lë qmimi, edhe pse ke son shpa le farpun e madha se ti mund është me lo dhe është këti ri, po këta në syte aty në shqiet shumë i keq. Po s'kam qa me bojnë shqipe, se u tesh qa to me bojnë, okej. Shqitet magina, oh my god, qmimin sa mjallon. Aha, shikone shqipe që tu ku përshkruun expense incurred. Ajde to e po, 1400. Që kjo shqipe i bjen sa kom investu unë në kerrin tem. Apo këpteni, e kur t'vin ata me ble kerrin, i shkruun që kje sa kom investu unë. E kur t'ashojnë ata që kom investu, thajnë, okej. Okay, qmimi duhet më konë ma i malë, apo më këptani? Mirë, 7500 e kom bli, 1400 kom investu që pibjerë 8000, diku 8900, zinje 9000, oke. Okay. 9000 atë shqipe kjarët duhet më shqit 9000 e 900, 20000. Ajde, besë, ej, nashta diku që e blejnë. Ta qes që ka që se nuk e blejnë, se blejnë, që kom i vona. 20000, oh my god, inshallah shisin, inshallah shitet, hajde mërë zët, inshallah është nëj kush që ka pare, nuk i këshyrë këto seni, inshallah thot, hajde tja blej djali tem që t'kjerën, nësë hajde vojzës teme. Ama, pet shumë është. Okej, okay. Ata shqipe prape prejsmi dhe i sa t'vjen t'i kush. Prejsmi, me nëzis po prejsh shqipe me bon vendin upgrade. Mirë, të këshumin a këtu qa ka, dishka me bon dekorim. Ok, erdi kusha. Ajo, office is dirty. U bon, unë dot. Êshtë pa, ku unë dot bë? Office is dirty, po thot. Ku unë shbet dirty, ku ka kësi mbeturina? Aha, në ashtë ta masajnë e mbeturin që të të kjarë, po se në të mujt me po. Ok. Ta shem sa po mjep kjo. Edhe, apo mjep qa që 20000. Prit me nej, po thot. Ai 10700, ec marr 10700. Qësh marr 10700? 9000 kum investu, po me nej 9000, kit mu ka bo komplet 10000, ec marr ik pikto, bargain. Si ta dush për 15000 që dorë, si mos dush, ik pikto. 10782. A mundesh me ul pak, po marr po ta uli unë aty, po ik. A din shipe që ka mundësi shipe vetëm shkako që është i ndotur. Vetëm shkako që është ndotur. Edhe e në toj po shqipe këtu ku është benzini, nafti. Dhe me thonë është 48 i mush. Nëjse kjo spiju jo vlaj mundet vetë me mush. Sa mi thonë mërë bur? Ajde 13000. 13000, a bëdon. A di shka? A komu si Don't sell, vesh pak, okay. I'm thinking. Mëshmet, don't sell. A komu si vesh ik me piktu, hajde ti zoj. Kjerë kjarën, kjarën është, kjarë matë mirë nuk gjenë për momentin. Sa po mi jep? Dhe me thonë, 20, ok, 11000 po mi jep kjo. Dhe me thonë, oh my god, apet si jam shumë fitim. Nuk jam fitim, e shqipe shumë se 9000 mu ka bo mu. E kje 11000, dhe me thonë apet pak po dal fitim. O, vetëm shkako i ndotjes, unë jem të i marrë qëta. 11000, ajde ti tham, anë jajtë për 12500, zgate. Jo, po thot. Anë jajtë 12000 fix, bro. O, e shita për 12000. Ajde të e po shqipe që është bëhet biznesi. Ajo shqipe mi ofrojnë 11000 e 12000. Që, s'kena qa me bëhen shqipe. Ok, alos nuk ka hop kje, mirë. Mirë, atë shqipe pra, zyri është e hapt, unë e pëmbyllë shqipe zyren. Vetëm shqipe për kom qef me shkue, vesh pak lojnë save, muj me bëhen piqitu, ha? Ok, mirë. Atë shqipe unë e për kom qef me që ka që me ndalë këtë loj. Shqipe, nuk keni po që kini me po të kjo loja. Nuk keni po halo, kjo shqipe është veç fillimi. Veç fillimi që kini po ju këtu të më thonë. Kështu që shqipe keni me po shumë sen e tira që kena me prun, alo kjera, loj kena me prun. Kështu që shqipe në qësën qëtë video nuk bohen ma shumë se 10000 lojka, zbese që del pjesa dytë. Sepse i meritan, i fucking meritan, ha?
sepse qëtë loj e kom prit pimoti, plus, ok, shipe, ka që ka qenë kje video, like, comment, më sarin që është me modha me bo, subscribe, David Danos, rojt zoti, lash pasoj, falem të ishën dhe gjithmonet, e në i miro, pa, shumë shpejt në video të rashëvit, bye bye.